Presidenti Aleksandar Vučić ka akuzuar Prishtinën për operacionin që çoi në arrestimin e zyrtarëve serb, bosnjak dhe shqiptar. Duke folur përpara deputetëve, kreu i shtetit tha se si komandant suprem i forcave të armatosura, kishte urdhëruar ushtrinë të kalonte në shkallën maksimale të gatishmërisë. Severa Kosova i Metohije së 73 vozila. Të gjitha njësitë e policisë serbe janë në gatishmëri të plot. Ne do të jemi plotësisht të përgatitur për të mbrojtur paqen. Nëse do të vijë një sulm i mëtejshëm ndaj popullit serb, Serbia do të reagojë. Kam paralajmëruar për gjithë këtë. Qëllimi është që të trem popullin ton në veri të Kosovës dhe njerëzit tan janë më të shqetësuar se kurrë. Për herë të parë ndjeva ankth serioz dhe unë jam i shqetësuar se veprimet të tilla mund të vazhdojnë. Nëse ka ndonjë rrezik për rendin dhe jetën e njerëzve në veri të Kosovës, ushtria jonë do të mbrojë popullin ton. Vučić deklaroi në parlament se qëllimi i autoriteteve kosovare është që njerëzit të kenë frikë dhe të nënshtrohen Prishtinës. Sipas tij, prej datës 17 maj, forcat e policisë së Kosovës kanë planifikuar arrestimet në masë të serbëve.